Avokati i familjes Ajrizi, Arianit Koçi, ka thënë se kufoma që u sot mbrëm nga Serbia është padyshim e faton Ajrizit. Ai për këtë ka kërkuar që të ndalen spekulimet sepse familja po lëndohet më shumë. Spekulimet dhe interpretimet amatoreske plot smirë dhe xhelozi më kanë penguar në kryen e misionit tim, kthimin e trupit të pajetë Faton Ajrizit. Prej sot spekulimet duhet të ndalen. Familja Ajrizi po dëmtohet dhe lëndohet shumë. Kofomën të cilën e sola mbrëmë është padyshim e Fatonit. Këtë e pohoj sot nëna e Fatonit gjatë procedurës të identifikimit, tha ai. Si që bëmë më dije dhe më lartë, është identifikuar dhe ka përfunduar autopsia e trupit e Faton Ajrizit. Burimet bëmë më dije se autopsia është kryer në orën 16 dhe trupi i pajeti Ajrizit pritet shpejt të lirohet familjarve për ceremoninë e varrimit.